Atëherë, miqtë e mi, do të bëj renditjen e Premier Ligës për sezonin 2025-2026, por dua t'ju them që do ta bëj renditjen nga 1-shi te 6-ta, ndërsa pozicionet tjera thjesht do të mush vendin. Sepse është e vështirë t'i parashikosh të gjitha. Liverpooli në vendin e 5. Pra, për këto tjerat mos më gjykoni, nga 1-shi te 6-ta e kam. Manchester City nën kampion. Chelsea vendi i katërt. Vendi i tretë, Manchester United. Aston Villa vendi i gjashtë. Të tjerat i kam vetëm me mbush vendin, se mos të ngatërrohemi. Dhe Arsenali kampion. Absolutisht kampion. I ikën nga duart dy kampionatet në ndeshjet e fundit, por tani besoj se do të jetë kampion. Pra, kjo është renditja sipas mendimit tim. Arsenali vendi i parë kampion, vendi i dytë Manchester City nën kampion, vendi i tretë është Manchester United, vendi i katërt Chelsea, vendi i pestë Liverpool dhe vendi i gjashtë Aston Villa.